për shqiptarët, për mbështetjet e Partisë Demokratike dhe për shqiptarët, për gjithë shqiptarët, është shumë e rëndësishme komision në reformën zgjedhore. Janë shumë të rëndësishme ndryshimet në kodin zgjedhor. Pastaj, kjo lojë u hap pas ndarjeve apo përçarjeve të fundit, ku një grup tjetër për interesat vetat doli dhe kërkon të jetë aty. Këto janë çështje pastaj personale të secilit prej atyre. Pse duhet jenë ata dhe jo ne, kjo nuk është pyetje që ata bëjnë, dhe me të drejtë bëre, sepse shpeshherë është bërë tem debati këto ditë, pse duhet jetë ky, duhet jemi ne. Ata janë antarë të këtij komisioni. Kur është formuar ky komision, përbërja e tij ka qenë gjithëpërfshirëse. Ka qenë pal nga rithemelimi, pal nga Partia Republikane, nga PDU-ja, pra janë të gjitha palët. Është një komision gjithëpërfshirës. Sa i përket bashkëkryetarit, është e padiskutueshme. Bashkëkryetari është zoti Angeleda Libeje, ai është vendosur në fillim dhe ai ka të gjithë takrin të vazhdojë të vijojë punën e tij deri në finalizimin e detyrës që ka ky komision e reformës zgjedhore. Është një komision i cili sigurisht duhet të ishte mbledhur shumë më përpara, një komision i cili do shqyrtojë çështje shumë të rëndësishme, siç janë ato ndryshimet në kodin zgjedhor, të cilat janë lidhen drejt për drejt me qytetarët, me shqiptarët, sa i përket hapjes listave, shqiptarët të zgjedhin ata me të cilët duan të përfaqësohen, sa i përket votës diasporës, sa i përket zgjedhjes presidentit me votë popullore, dhe sa i përket atë që ne kemi propozuar e fundit, që është Shqipëria një zonë zgjedhore. Kjo është çështje shumë e rëndësishme dhe lidhet drejt për drejt me shqiptarët. Nuk mendoj që jashtë këtij grupimi politik dikush tjetër diskuton nëse duhet jetë njëri apo tjetri. Ata duan zgjidhje, që janë shqiptarët. Pjesa tjetër pastaj ju e keni parë, që besoj që janë arsyet forta personale të secilit, të njërit apo tjetrit, cilat ngren flakadan, karrike, tjera me radhë, gjërat cilat nuk kemi marrë dhe nuk kemi ndërmend të merremi. Unë sigurisht ndjej mirë që ky komision më në fund mblidhet të premten, sigurisht ka padhur mbështetjen dhe nxitjen e ndërkombëtarëve, dhe sigurisht her pas here keni parë që këta përfaqësues kanë patur takime dhe me bashkëkryetarët, jo vetëm ky i fundit, po dhe më parë, kanë patur deklarata të tilla ku ky komision është i rëndësishëm dhe rëndësia e tij është thelbësore për vijimin e punës për të shkuar drejt zgjedhjeve 2025-s, dhe ajo çka është më e rëndësishme është kjo. Çdo gjë tjetër pastaj bëhet për të krijuar turbullira me qëllim që të gjitha ato që unë thash të mos realizohen.